Tani, do të lidhem drejt për drejt me Elsa Ballaurin. Mirëmëngjes e dashur. Elsa është drejtuese e grupit shqiptar drejtave të njeriut. Ne shumë shpesh nuk ndajmë të njëjtat ide bashkë. Kjo është evidente. Ja, më mirë. Por nuk e di pse në vitin 1990 dhe deri më sot jemi në të njëjtën llogore për shumë gjëra të tjera, domethënë sidomos për mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Sot ne do të bënim një intervistë krejt tjetër, sepse ne sot e kishim planifikuar të flisnim për muzeun që do çelët për mbrojtjen e drejtave të njerëzit. Jo, nuk është tamam ashtu. Sigurisht ka mbrojtjen e drejtave të njerëzit, po megjithatë ti e the shumë mirë se sigurisht dhe një muze i tillë është i nevojshëm. Them drejtën, unë kam punuar për një kohë të gjatë dhe është hapur muzeu i gruas. Ja, muzeu i gruas. Dhe që muzeu i gruas shqiptare, që vë në duke vlerat historike të grave shqiptare, apo vë dhe halët e zonjave? Sigurisht. Unë them se tani, halët janë shumë evidente dhe halët janë të përzierë atje, por ai është një muze që qëllimi është që të tregojë jo vetëm historikisht, do të them në aspektin dhe kronologjik, sepse ashtu e kam organizuar, është bazuar mbi koleksionin tim, unë jam dhe koleksioniste, dhe përveç kësaj ka një këndvështrim që është i njohur deri diku, por sidomos për të zbuluar atë të panjohurën, sepse mund të them se si për shumë gjëra të tjera në historinë tonë, si për shumë aspekte të fushave ku ne jetojmë, ne njohim shumë pak. Arkivat tona janë të mbushura plot, por për fat keq nuk i kemi zbuluar. Ka pasur periudha të cilat Shqipëria jo vetëm i ka mohuar, po i ka keq kuptuar dhe i ka keq interpretuar. Dhe sidomos në lidhje me gruan, unë mendoj që shumë pak gjëra dihen. Dhe qëllimi është i këtij muzeu është që të nxjerrë sa më shumë informacion që tjetë e mundur, sa më shumë vlerat të cilat ne nuk i njojmë, dhe ta riblerësëm dhe historinë. Tani, unë dje nga vesi që më kam betur i reporterit, sepse në përgjithësi njerëz si puna ime që bëjnë një farë karriere, kalojnë direkt në deskë dhe nuk para dalin rrugë, unë nuk e kam ndërprerë kur dalin rrugë, për të bërë reportaje ose për të mbajtur dhe shënime. Dje isha në bulevard dhe kam parë me sytë e mi, dhe jo në televizor, si që thotë kryeministri, që janë dhunuar jo thjesht protestues, unë kam parë vajza dhe gra të dhunuara ditë në djeshme, në mënyrë barbare, që ca janë filmuar, ca nuk janë filmuar, sepse normalisht do filmohet Silva Caka dhe Elbana Vokshi, se kanë akses në publik, po janë disa vajza të reja, të cilat i kanë masakruar, u kanë hynë dru, do më thënë, nuk besoj se baba i tyne i kanë raf në jërë, po i kanë raf baba kompit të dje. Shiko, ajo që ndodhi dje dhe mua më vjen vërtet keq, që ditën që isha pregatitur të u thrisja e të vinit me një kamera në muze, ishte një ditë simbolike, pamërsi se muzeu ka kohë që është hapur, ka shumë muaj që qarkullon në një farë mënyrë edhe unë për të parë se çfarë feedbacku do të ketë. Nga ana tjetër doja ta bëja publike në mënyrë që të jetë e mundur për këdo. Dhe vërtet desha të thrisja një kamerë tuaj të vinit atje, por tamam këtë ditë ne jemi të detyruar të flasim për një gjë shumë të paraj e femrash për shembull, meqense e kemi në tematikën e femrave apo paraj e njerëzish. Dhe unë nuk do të thosha që s'ka rëndësi se kush ura, qoftë edhe një politikan mund të rihet edhe një, fakti është që ura, edhe kjo është ajo që të shqetëson më shumë. Personalisht jam marrë me çështjen e keqtrajtimeve, së mos përgjësis që në momentin e parë që në dhjetor të në dhjetës do të thosha. Dhe ne jemi përbalur me dhunën, edhe si shoqëri, edhe si në përgjithësi si histori, jemi përbal me dhunës shumë gjatë. Një nga gjërat të cilat mendoj se ka ndryshuar në sjelljen e institucionale e institucioneve shqiptare, është pikrisht dhuna. Ne kemi bërë një punë të jashtëzakonshme për vite e vite me radhë, se si policët të trajnoheshin, se si mentaliteti anti-dhunë të hynte në logjikën e drejtuesve, apo edhe thjesht të punonjësve të policisë, edhe të tjerëve, dhe jo vetëm, edhe në fushat të tjera, përshëmë ne flasim për dhunën familje, flasim për dhunën e prinderve ndaj fëmive,
Do të thëmë, por dhunën si element edukimi, si kurse është quajtur dhe është konsideruar shumë kohë më parë dhe jo vetëm Shqipëri, por në Shqipëri e ka rudimentin shumë të zgjatur. Do me thënë, jemi marrë jashtëzakonisht shumë, sepse akoma ne dim që akoma është psikologjia e dhunës që dhuna vazhdon. Por them të drejtën mënyrën se si unë jam përballur dje me këtë dhunë nga ana e policisë, e quajta një kthim mbrapa dhe më erdhi jashtëzakonisht keq. Ishte shumë traumatike. Qoftë edhe sikur një person i vetëm të ishte dhunuar, edhe sikur një rastësi, një tangent të ishte, dhe më thënë një sjellje tangente e dhunës të ishte kryer, mënyra e gërësia dhe gatishmëria e ati policit që preku qytetarin ishte shumë trëmbitëse. Dhe ju besoj keni ne deklaratën që kemi bërë, kemi bazuar kryesisht mbi këtë, por edhe mbi rastin e Ment Zavalanit i cili erdhi dhe bëri ankesë dhe ne monitoruam rastin e tij. Dhe ju e thashë gjatë kohës që ti flisje ne nxirrim dhe foton e Ment Zavalanit. Okay. Që e kemi ndërkohë të nxjerr. Ment Zavalani është edhe djali i një kolege, Kozeta Zavalanit dhe Kozetës dhe Gjergji Zavalanit, të cilët janë një familje e njohur edhe në historinë e familjes tyre kanë persona të cilët kanë dhënë shumë edhe për kombin dhe për edhe ai djali që ka edhe ai djali që unë nuk e di emrin, që unë e kam parë dje gjatë gjithë ditës në protest, ishte djali paqt, nuk e di pse përfundoi ashtu. Absolutisht. Ai djali me kaçurela që ka gjurin e policit sipër kokës, me faqe të mbështetur në trotuar, ai është djali i një shkrimtari dhe një gazetari po të mirë njohur, quhet Recep Shau. Pra, ja, kjo është foto, ja, e ati quaj. Unë mendoj se edhe si kur tjetë djali i dikuj që ne nuk e njojmë, ose, do më dhe me këtë që ti identifikova, që, po pra njërës pajësor identifikova, sepse mund t'jenë fëmijët tanë, nëse pas nesër atje. Do më fëmijët tanë tani janë bërë burra, dhe kanë drejtë protestojnë. Dhe protestojnë në një shtet që pretendohet që zgjidhet me votat e lira. Dëmën, ne dje kemi parë me sytë tanë, nuk ka pas njerëz dje në protest, sepse ka qenë në karantinë, dhe njerëzit nuk kanë pas guxim me dalë. Ka pas shumë pak. Dhe të ushtrosh këtë dhunë nga aq pak njerëz, dëmën, tregon që ke një urrejtje ndaj popullit tënd. Dhe problemi është ku është burimi i kësaj urrejtje, i kësaj dhune, sepse e kuptoj në kohët para 30 vjetësh, në 90-ën e marr vesh, po tani nuk e kuptoj. Unë mendoj se kjo sigurisht ishte organizuar, ishte e mirë organizuar dhe e komanduar në atë formë. Nuk besoj se ata policët që vepruan ashtu ishin ata që drejt për drejt ishin përballur me nevojën për ta ushtruar dhunën sepse do realizonin diçka. Në rastin e punojnësve të policisë të cilët mbeten si një, janë gjithmonë si një vegël për të përdorur, influencon shumë frika, sepse frika në përgjithësi ajo frika që të bën që për pasigurinë e jetës, për humbjen e vendit të punës, ajo frika që të bën që sepse shefi do të nëmblefsoj apo do të largoj, do të thënë janë një sër gjëra, frika për ekzistencë. Dhe këtë frikën për ekzistencë për fat keq ne kemi ndjerë në gjithë shoqërinë shqiptare, qoftë edhe sidomos njerëzit që punojnë në administratën shtetërore. Ajo që mendoj është, nuk është nisur dhunë për dhunë, pa dyshim. Është nisur për të realizuar një qëllim të caktuar, do me thëmë për të bërë atë që u bë, për të rënuar një godin. Dhe dije që revolta nga ana tjetër, reagimi do ishte i fort, sepse kështë kohë që ishte i fort. Dhe për të evituar këtë unis me një pasion dhune shumë të madh në mënyrë që këta njerëzit që ishin atje të utoheshin, të paralizoheshin dhe aksionit ishte me kollajshëm për të bërë. Ajo që më shumë më shqetëson është që ne përdorim mekanizmin e dhunës. Do me thënë, ne na duket sikur, akoma sikur mekanizmi dhunës është një mekanizm edukimi, do të thosha, në këtë rast në thonjza. Por vërtet shumë njerëz e përdorin si një mekanizm edukimi, qoftë mësuesi në shkollë, qoftë prindi në shtëpi,
Qo buri kujton se do ta ndreq më mirë dhe do ta rregulloj gruan, sepse dhe ai me atë qëllim niset në subkonsciencën e tij. Domethënë, e gjithë kjo ne na përmbys gjithë këto 30 vjet që kemi folur dhe po vazhdojmë të flasim gjoja për demokracinë. Kështu që kjo shumë shqetësuese, sepse nëse ne nuk do ta dënojmë këtë gjë ose nuk do flasim shumë për ta analizuar çështjen e dhunës, ne do mbetemi prapë këtu ku jemi dhe një rast tjetër do ta përsërisë dhe një rast tjetër do ta përsërisë dhe ky mekanizëm do vazhdojë të përdoret si një mekanizëm i suksesshëm. Kështu që kjo është shumë shqetësuese. Pastaj ajo fakti që ka ndodhur, ka ndodhur. Ne duhet patjetër ta themi që kjo është dhunë. Dhe mendoj se të gjithë duhet të ngrihen kundër administratës, kundër institucionit, kundër personave, kundër politikës sidomos që urdhëroi këtë dhunë. Dhe ky është një debat që duhet rihapur në Shqipëri në një kuptim më të gjerë. Deri tani ne vazhdojmë të flasim, hapim debate dhe vazhdojmë të rihapim për dhunën familje. Se si, apo dhunëm në familje, në qofë burë grua, qofë prinder fëmi. Por ne e kishim zbehur disi debatin bi dhunën e policisë. Ju thash, dhuna e policisë për mua është akoma në përdosjet që ne i kemi kaluar, që si do që tjetë është, por në fakt në pam një dhunë policore dhe para disa ditësh me një djalë adoleshenti i cili kishte dalë në rrugë thjesht se kishte thyer atë orarin e... Aq më tepër që këtu ka pastaj disa probleme shumë të tjera, domethënë që lidhen me drejtat e njerëzit. Po u bë e gjithë kjo ndodhi në një atmosferë karantine. Dhe ndërkohë që ti ke merak sepse popullin po e mban mbyllur në mënyrë që ai mos të muret, provokon një situatë të tillë ku patjetër njerëzit grumbullohen dhe mund të muren. Domethënë janë ca gjëra kështu kontradiktore. Ishte një tjetër shkeli është fakti që ajo ka marrë një ecuri ligjore si çështje, kishte marrë. Do me thënë ajo ishte bërë, ishte dërguar nga ishte pezulluar nga presidenti apo prite një gjykimi i kushtetus dhe kjo nuk mund të, dhe kjo nuk ndodhi, procesi nuk u krye. Nga ana tjetër, e gjithë kjo vonese e institucioneve të drejtësisë e cila me flamurin e madh, me sloganin e madh që ne do bëjmë drejtësi perfekte, e gjithë kjo ka sjell shumë shqetësime dhe është një lloj bumerangu kundrejt nesh. Sepse s'ka gjë perfeksionojnë që ose ke dëshirën e mirë nga të institucionin gradualisht, por hap, bëhe funksionali që ka të më kushtetuse të faktën. Dhe me thënë, janë disa gjëra të cilat bjen desh dhe vërtet apo mënyra se si për shembull qeveria pati një këshill nga ndërkombëtarët që kjo të bëj me një të vazhdonte debati me shoqërinë civile në mënyrë që gjej një përbashkët. Edhe kjo nuk u mor parasysh. Kaq më tepër, më kryesoria është mendoj unë ajo që njerëzit kanë kërkuar. Unë shoh që në Shqipëri vazhdon të funksionohet me mungesë respekti. Prepotenca duket sikur është mekanizmi më i mirë për të zgjidhur gjërat. Dhe kjo është një vetvrasje që po bëjmë. Ajo dje lërë se qëton autoritetet, ka qenë një gjë e bërgati. Policët dje kanë qenë pa numër rëndor, pa shenjat e tyre identifikuese. Dhe të hedhësh në teren 1000 policë, 500, 200, nuk e di sa kanë qenë tani, që mos t'ia fus kot me shifrat. Pa shenjat identifikuese ka vetëm një arsye, që ti mos kesh nesër pas nesër mundësi që të ankohesh për ta apo ta. Për shembull, Met Zavalanin e kanë keq trajtuar policë pa shenjat identifikuese. Ashtu, jo, ai e tha vetë në deklaratën e tij. Ata ishin të veshur me të zezë, ne bile e kanë përmendur edhe në deklaratë. Ishin të veshur komplet me të zeza dhe me maska në mënyrë që, do të thënë, ai nuk kuptoi, ishin ca forca speciale apo ishte një departament i veçantë policie, do të thënë ishte një gjë e pakuptueshme. Dhe pos kësaj, drejtues të policisë kanë shfrytzuar disa njerëz, të cilët i kanë lënë 12 orë, 13 orë, 14 orë pa i bërë ndrim. Ku kuptohet, në ato kushte ku dje ka qenë një i nxehtë i tmerrshëm, ku nuk ishte hapur asnjë pikë që të shiste ujë minimumi. Njerëzit janë të pahidratuar, ku edhe policët hanin të njëjtën torturë. Logjika pastaj nuk funksionon. Pavarësisht se dua ta them sot që jo të gjithë ishin të zellshëm.
ata të cilët janë policë të zëdhshëm, unë kam bindje absolute që janë policë politikë. Ata të cilët kanë një karierë mbi supe, mundoheshin ta shmangnin. Por, është përdorur një metodologji e para vitit 90 e diktaturës që edhe policët të ishin të brisht në thjellësinë e tyre mendore në momentin që i kanë ndërhyrë. Sepse në qoftë se ri 2 metor pa ngrën papir në këmbë, gjatë gjithë kohës nën presionin e turmës, reagimi pastaj mund të jetë vetëm ashtu. Nuk duhet justifikoj policët, por po them se çka ka ndodhur, se çka metodologji e kanë përdorur. Kjo është e gjitha. Po kjo është e vërtet. Por problemi është se si do... Se sa do ta kemi në atë frymën për të kundështuar këto shkelje, apo për të pasur mundësi të kemi një shoqëri civile të paktën të rifreskuar ose të zgjuar. Sepse... Një nga ditët e mia më të trishta, dhe besoj se dhe i jotja, ka qenë kur kanë rrahur Edi Ramën. Kur i hapën kafkën në Edi Ramës. Dhe ne kemi qenë atë kohë, nga ta të pak zërat, që ishin zërat të dobët, sepse në atë kohë s'ka pas as media, që denonconim atë dhunë barbare. Edi Rama duket është kompleksuar nga druri që kanë ngrënë dikur, se s'ka mundësi. Nuk ka mundësi që ai ta ekzekutoj këtë dhe dalë dhe të thotë që keni parë në televizion se dhunë s'ka pasu. Jo, nuk besoj se e ka thënë. E ka thënë. E ka thënë në komunikimet që ka pasur, i keni dhe të zbardhurat e ABC News Pikal, i ka thënë. Ka thënë që dhunë e keni parë në televizor. Dhe kjo është shumë e rëndë. Shumë e rëndë për të në rathfarë. Natyrisht, por nuk besoj sepse është një gjë që u pa shumë qartë, aq më tepër që ishte... ishte një post dhunë e ati momenti, dhe vëndën që kishte kaluar, ku një të rinjt ishim bledur të rruga Myslim Shyri, dhe mënyra se si, duke si kur policët kishin, isa po kurdisën dhe duhet të rihnin dikën, nuk e kuptova të pse ata ndërryn në atë formë, sepse nuk ishte asë njën nga ata njerës forinë në atës, ishte i dhunë shumë që të... Atërë, i është përgjigjur njëri që ka bërë një koment, thotë, inderuar, në mendimin tim të një qytetarit lirë, ju keni dështuar të në të bërët shtetë dhe kjo u tregua sot nga dhuna policore. Reagimi kryeministrit, cila dhunë policore, apo e ke me të dëgjuar nga televizori? Morë mikë, thotë, s'ke faj, po dorosh me gjatë dhe do më kujtosh për përfajsimin e mos përfajsimit. Kjo është në mënyrë tekstuale atë që i ka thënë. E ka shkruetur, nuk e ka thënë, e ka të shkruar. Dhe kjo është tronditse që të thot një njeri i cili ka qenë viktime e dhunës policore. Ashtu është. Absolutisht është tronditse, po së pari njerë që mos bëjmi se ndo njerë ne shqiptarët, duke përfshirë në gjithë, jemi shumë emocionalë, dhe mbetemi në tronditje, ne duhet jemi më profesional, mendoj unë. Kjo është një dhunë, ishte një dhunë, dhe hajde flasim të gjithë bashkë që ishte një dhunë. Hajde bëjmë debate që kjo ishte një dhunë, me fakte. Hajde kërkojmë këshiltarë të tjerë, të huaj që ofshin, që da hapim debatin e dhunës e mduke se akoma s'kuptohet që është e dhunës Shqipëri. Dhe me thënë, nuk kuptohet nga të rindë. Duket si kur ju thua të rinjve thonë që po mirë më se këshu e kanë shqiptarët. Në qovë se ne i ftemi vazhdimisht të këshu e kemi ne, ose këshu jemi ne, dhe nga nga tjetër, ne jemi ata që pretendojmë dhe bëjmë luftë të papar që të bëjmë i pjesë e Europës, që nuk është si ne. Më thënë është një kontradikte që diqme me ndore, që në lene të qërsokake dhe nuk në bënë që të zgjidhin probleme. Këja zonisht drejt, Elsa. Këja zonisht drejt, dhe mbi gjitha shumë e vështirë që ti mos të rështohesh në një barikadë. Unë pëtëm një eksperiencë time personale. Unë vetë personalisht nuk kam qënë kur i bindur për kauzën e teatrit. Dhe kjo është dhe arsye që nuk jam përfshirë në atë kauzë, nuk kam shkuar, nuk kam folur e tja tjerë. Parësisht në studiot e mija, në apsirat e mija mediatike, kam pas gjithmonë të pranishëm
zëra kundër prishjes së teatrit, sepse unë jam gazetar dhe duhet punoj në këtë lloj mënyre. Por kam dëgjuar me shumë respekt mendimin e kundërt, mendimin e Artan Imamit, të Altin Bashës ose të ndonjë njeriu tjetër, të cilët kanë qenë, po themi, në anën tjetër të llogorisë. Tani ne nuk po diskutojmë, unë jam një njerëz që kam qenë mes, domethënë i papërfshirë, i pabindur që duhet prishur apo nuk duhet prishur. Kuptohet, i bindur 100% që nuk duhet kthehet në një zonë ku të ndërtohen shumë katshet. Por përsa i përket vetë godinës, domethënë kam qenë në këtë lloj pozicioni. Tani unë dje kam shkuar për të raportuar, nuk kam shkuar për të protestuar. Dhe kam rënë pre ose kam parë dhun me sytë e mi. Domethënë këta thonë që nuk kanë ndodhur. Domethënë kjo është pjesa e absurdit. Domethënë flasim për mbrojtjen e drejtave të njerëzit dhe ndërkohë që njerëzit si punojnë që aspirojnë demokracinë, mbrojnë drejtën e njerëzit, që e respektojnë të majtën dhe djathtën si ideologji me të njëjtën bujari, sot ju vjet fjala në dyshim. Pavarësisht se kam pamje, zë e tjera tjera. Domethënë, nëse ne sot themi që nuk ka dhunë, atëherë do i bie të bëhemi kolaboracionist. Absolutisht. Edhe jo të arsyeshëm, dhe që sharak, mendoj, sepse ti e shikon dhunën dhe thua s'ka dhunë. Dhe po nisëm, domethënë ne duhet sqarojmë këtë pikën e parë të debatit që duam të nisim. Dhe pastaj dhe aq më tepër të bëhemi dhe pak më të kujdesshëm dhe më pak, mendoj unë, pavarësisht se kjo pjesa emocionale është një pjesë e cila nga një anë, domethënë, shumë e domosdoshme ta kesh, padyshim, por nga ana tjetër e kam parë me veten time kur e krahasoj veten me vitet e para dhe më vonë, domethënë kur njeriu mbetet emocional i bën pak dëm edhe kauzës për cilën punon, mbetet vetëm. Por kur emocioni është në i moderuar dhe i balancuar, është i domosdoshëm. Por ana profesionale dhe ana logjike duhet hyrë sa më shumë në punë. Dhe në momentin që dhe ne duhet të nisim që nga terminologjia, dhe kjo është fatkeqësi shumë e madhe. Akoma vëre me studentë të cilët kemi mundësi të punojmë apo lektojmë, akoma nuk është konceptuar si duhet se ç'janë në thellë teorikisht të drejtat e njeriut. Ku është vetëm me një frazë të vetme mund shpjegohen. Ai kyç të cilën shumë njerëz e dinë, ose ç'është dhuna në përgjithësi. Domethënë ne vuajm që nga terminologjia, por dhe shkolla jon për fat keq nuk është e tillë, kurrikulat tona nuk janë të tilla që të kemi mundësi ta elaborojmë këtë gjë dhe të dimë se çfarë do t'u mësojmë këtyre të vegjëlve dhe të rinjve. Dhe ata arriten çoro ditur kanë vetëm dëshirën, pasionin, zgjuarsinë, energjinë shpeshherë për të padrejtuar, për të çorientuar. Domethënë po bëjmë një sër problem makinacionesh. Dhe nga ana tjetër kemi një problem shumë të madh në këtë çështje, çështjen e trashëgimisë kulturore. Që ti e the vërtet që është vajtet ai teatri, nuk ishte shumë, domethënë nuk kishte kaq i ndjeshëm që duhej pa tjetër. Nuk është se ishte ndjeshëm, isha thjesht dyshues, po kam respektu çdo ditë protestës atyre njerëzve. Thjesht nuk më binte vlera e godinës, por ky është mendimi im personal, nuk e kam shprehur asnjëherë, kam shprehur sot që teatri është shëmbur. Pra, në një farë mënyrë prap zgjedh të jem me pakicën, të jem me, sepse gjithë mund të bëjmë patriotin sot. Por protestën e kam respektuar çdo ditë. Mendimi kundër protestës po ashtu, sepse unë mendoj që vlerat e atyre aktorëve, artistëve, të atyre janë shumë të mëdha se sa jo godinë. Po kjo është qëndrimi im personal, dhe më të nuk është se... Shiko, qështja e këtyre godinave, së mos të vjetra, është qështje qytetarës dhe qështje qyteti. Dhe thënë, ato nuk i takojnë vetëm asë njerë politikës. Po pa tjerë. Ata, vërtet, nuk i takojnë vetëm urbanistëve ose njerëzve që ka studuar për të gjë. I takojnë të gjithve. Sepse në këto vënde, atje ndërthuret shumë në mënyrë të padiskutueshme aspekti profesional, sigurisht ku ajo është vendosur funksional, sa funksion do kryej për qytetarët, por dhe aspekti emocional. Dhe ky aspekti shpirtëror është një gjë e cila të, do me thënë, nuk mund të ndrohet, mendoj unë, me asgjë. Është shumë i rëndësishëm. Sepse është, unë e mendoj aspektin emocional si aspekt identitar. Në me thënë, ti ndjen identitetin tënd atje. Nuk e haroj njërë në Hagë, kaloja rrugës, dhe parë se si një godin,
fasada e një godine që mund të ishte vetëm 20 cm e gjerë, ishte marrë dhe ishte kapur me një vinç, sepse pjesa tjetër ishte rënuar. Dhe kjo fasad, me kujdes e mbajtur në vinç, e varur si një karton, ishte mbaj atje në mënyrë që pjesa tjetër të përfundonte dhe ajo përsëri të ngjitej atyre për masave, si që kishte qënë dikur ajo godine, vogël, kështu e pa ndjeshme në dukja, që nuk ishte as parlament, nuk ishte as teatr, as opera, as gjë. Ishte një godinë e thjeshtë. Pastaj ne s'kemi pasur mundësi të diskutojmë në rrethe, sepse më vjen keq edhe ideja se grupi i cili kundështohet, në këtë rast nga pushteti, e di që rreziku vjen dhe bëhet i madh dhe mund të bëhet i pa diskutueshëm, i pa shmangshëm, ai grup fillon dhe acarohet. Dhe për fat të keq, ne nuk kemi pasur diskutime të qeta, diskutime të cilat të tregojmë histori bote. Dhe historia e botës është mbushur pa fund me këto gjërat, me këto objekte dhe ndërtesat cilat i ka ruajtur me kënaqësi. Dhe i gëzon tani ose i qanë dhe vajton për ato që ka humbur dhe ka bërë gabim. Dhe me thënë, ne dim që shumë gjëra në botë janë bërë, për shumë diskutimi madhë ka qenë dhe për kullën e i felë, të cilën parisianët nuk e deshin asë një mënyrë, sepse thanë kjo do të shëmtoj Parisin e vjetër. Ama ishte një fitore. Diskutim i arzakonshëm ka qenë në Kanada, në Edmonton, që është pjenë qyteti i rëndësishëm i Albertës. Po, këto janë diskutime demokratike. Mirë, po, nuk shëmbën diçka. E pra, nuk shëmbën diçka që të bëjë diçka. Thjesht, me zi u pranua e reja. Dihet, Batuta e famshme Gide Maupassant që ishte kundështari i kullës Eiffel, në momentin që u hap, shkoi brenda dhe pinte kafe. Dhe i thanë, po ti pse je këtu, se ti e kundështove, sepse vetëm nga kjo pik nuk e shoh, vetëm duke qenë brenda saj. Do më thonë është, prandaj, në një farë mënyre, në qoftë se Edi Rama, për shembull, nuk e donte kullën, atë teatrin, ishte fut brenda, të bënte zyrën e vetë në teatr, s'kishte për ta pa, dhe ishte rahat. Me gjithë këto janë diskutime tjera. Jo, ajo që unë do të thosha për Shqipërinë që sinqerisht më vret dhe me pamërsi se debati filloi, kundështimet u bën, është për shumë Korça. Kulla e Korçës është akoma e pangjitur mirë në vizion, në shim artistik, funksional, jo vetëm të korçarve, por gjithë shqiptarve, mendoj unë. Nuk ka korçar, sidomos korçar, nga rethinat apo në Korçë, që unë kam pyetur dhe kanë qenë me djetra e djetra pa fundë për kullën dhe asë njëri nuk ma ka thënjë, edhe ata të bashkisë, asë njëri nuk ka thënjë që kjo është diçka që duhej bërë. Ose për shumë teatri i Korçës, i cili duhej rekonstruktuar, po për fatë të keqë u bë një tip këshu kinemaje milenium. Me thënë, modernizua komplet dhe iku magjia e të vjetrës, iku magjia e nostalgjisë e kujtimit. Nga sa që ne tregojmë, unë në muzeun tim kam shumë gjëra cilat e vëre që njerëzit kur vinë thënë, wow, dhe këtë e kishte gjushja ime, dhe këtë, por ne për fatë keq e hodhëm. Kam parë, para ca kohësh, kur kam marrë për një ekspozim të atë në muzeun kombëtar, kam parë gra që vini dhe kanë qarë. Po, po, këtë drejtë. Se kujtonin njerëzit e tyre të afër me cilët dhe objektet me cilat ishin rritur. Do me thënë, është një gjë shumë e rëndësishme për të thënë dhe për të rithënë, dhe kur vjen pushteti dhe e shpërfil, dhe nuk të le mundësi dhe nuk të le asë kënajsi shpirtrore të diskutosh, të diskutosh gjëra tila, atër është edhimshme. Aji teatr ndofta vërtet nuk ishte vlerat jashtë zakonshme si që mund të kishte, po unë kam parë edhe atë godinën e parlamentit në Hagë, e cila të them drejtën e ka tavanin me dru, në që ose e keni parë. Dhe ka të varur qatë që duken si butafori, njësa gjëra drurit punuara që shumë herët, dhe ata janë shumë krenarë. Mund të japim shëmbuj nga bota pa fund, dhe edhe do japim të drejt atyre që nuk donin të prish një godinën. Me gjithë të tani ajo ka ndodhur, thjesht mund vëmë epitete, akt barbar apo jo, por ajo ka ndodhur, hiku. E rëndësishme është që vazhdojnë protesta, mos këtë dhunë. Kjo ka shumë rëndësi. Pastaj tjera të shojmë e të bëjmë. Në fund fare në kam apë këtë emision duke të thënë që shqiptarët nuk kam se të urejen me njëri tjetërin. Gjithmon dhe pushtusit janë siel kokullur, po me njëri tjetërin janë vrarë gjithmon. Dhe në fushatat, në luftën kunder grave, unë kam shkruajtur dhe kam thënë në formën e sloganit vetëm një shpreje.
burrat që rajnë gratë janë legena, dhe ata që kanë rafë gratë dje janë legena. Dhe më thënë, kjo është ajo që kanë ndodhur dje. Ata janë legena, kaqë. Pastaj për tjerat, ajde ta flasim. Gjithë mirat mirupafshim, falenderoj shumë për gjithçka që përcolle në studio.